Përshëndetje zonja dhe zotri e në veçanti garues të respektuar. I nderuari president i Federatës së Ciklizmit të Kosovës, zotri Avni Nuha. I nderuari kryesuesi i Asamblisë Komunale, zotri Adnan Ademi. I nderuar dhe respektuar familja Musliu. Drejtoresha dhe kryesues, zonja Albona Fazliu. I nderuari kryetori i klubit ciklizmit Vjosa e Nështime, zotri Rames Molli. Të nderuar antar të bordit të federatës, trajner, antar të kryesive të klubeve dhe ju ciklist pjesëmarrës. Veçanta e kësaj goje nështime është edhe pjesëmarrja e dy shteteve fqinjeve, Republika e Shqipërisë dhe Republika Maqedonisë Veriut. Ordja ju e nështimi për një është privilegj dhe nderë, faleminderit. Mirë se ardhët në gojën e ciklizmit nështime e Lëdrecë. Në vazhdim, zonja dhe zotri të ndërën veprën dhe jetën e ish kryetarit të klubit, themeluesit të parë dhe antarit të kryesisë të ndjerit Nusret Musliu. Juftoj për një minutë heshtje. Lavdi! Tani do të ftoj kryetarin e Federatës e Ciklizmit Kosovës, zotri Avni Nuhan, për një fjallë rase. Nderit shumë, shtime nderuar, e respektuar edhe nderuara familje Musliu, një mik imi, një zotin Nusret, e cilë me dëvërtet është knasi dhe nderë që në komunën e shtimes të bërë një organizimi jashtë zakonshëm, dhe në emër të familjes time dhe në emër të Federatës Ciklizmit të Kosovës, Nusret Musliu dhe familjes tini shprehin kushtime. Federata Ciklizmit të Kosovës në bashkëpunim me klubin Ciklizmit Vjosa, të cilën me dëvërtet po tregon një avancim e një sukses dhe një masovizim të jashtëzakonshëm në shtetin e Kosovës. Unë ish prej gjithat mirat dhe në bashkëpunim me ne dhe me drejtorinë e kulturës dhe një sportet së komunës ështimës të cilëm do të me të vërtet të keni një mbështetit jashtëzakonshëm për këtë klub dhe besojmë që nuk do të zhgënjeni me këtë klub të cilëm me të vërtet në vëgjirën e vetë kombi 20 ciklistë. Unë në emën të Federatës Ciklizmit ju uroj mirëseor dhe Federatës Shqiptore dhe Federatës Maqedonisë, cilët po në nderojnë me këto aktivitete. Unë në gjithë ciklizve Kosovës dhe regionit, ju uroj rrugë të mbarë, suksese dhe ju urojmë gjithat mira. Kurse në veçanti, ju uroj edhe media të cilën me të vërtit pas kanë qenë sot shumë aktiv dhe bi gjitha në fund duhet të falenderojmë policinë e Kosovës të cilën pata dhe nuk do të kishte organizim dhe mbarvojtje. Ju falenderojmë shumë dhe ju urojmë suksese. Faleminderit, president. Tani e ftoj drejtoreshën për kulturën dhe sport, zonjën Albona Fazliu. Përshëndetje për të gjithë. Ndihem shumë nderuar që sot në këtë organizim simbolik po nderojmë heroin dëshmorin Nusret Musliu. Në emër të kryetarit Aliu dhe në emrin tim ju përgëzoj për këtë organizim. Si komun do të kujtesëm që të zhvilloj sportin në përgjësi dhe gjithmonë do t'ju mbështes në organizimet e tila. Ju që morët pjesë në këtë organizim të ciklizmit nderuat veprën e dëshmorit dhe nderuat edhe komunën Anton, andaj ju jam shumë mirë falënderuese edhe njëherë suksese për të gjithë. Falënderit.
Faleminderit drejtoresh. Në vazhdim po unë burko e ftoj vajzën e të ndjerit në shtretit për një fjalë rasti Erona Musliu. Të nderuar përfaqësues të Federatës së Ciklizmit, të nderuar përfaqësues të klubit Fjosa, sportes dhe gjithë ju të pranishëm. Me lejani që fillimisht ju falenderoj në emrin tim dhe të gjithë familjes Musliu, që na nderuat me këtë garë kushtuar me të dashurit tonë, babit Nusrat Musliu. Babi një si një person i qetë, atë dhe dashës dhe mbi gjitha shumë punëtor. Ishte pjesë e luftës e lavdishme shqirimtare, e pasaj një kontribut dhënës i madh i formimit të institucioneve shtetërore. Themelet e këti klubi nuk ishin as pak të lehta, për mjaft shfrymëzuese për natyrën e tij rinjë dashëse. Nuk u la dhe nuk u ngap dat për të punuar për të, sa që kërë pjesnim se ku e merte motivin thashte. Kur ata marrin bicikletat, ulen dhe garojnë plaç shprez dhe gzim, për fitore, unë motivohem të punoj më shumë për ta dhe për klubin e tyre. Pra ndaj e di që edhe të kjo mungesa është e madhe sad. Mirë për lufta juaj vetëm sa ka filluar. Ajo që ka është arritur bashkë me babin pra një ush, ka sjell një ndryshim të madhë njëtën tuaj. Pra ndaj le t'i hapi mangët dhe t'a vazhdojmë këtë rrugë me përkushtim dhe vullnet të madhë si që na e la manetin dhe i rynë. Ju uroj fat dhe shpresoj të fitoj më i mire. Faleminderit shumë. Faleminderit Erona. Tani, ftoj kryetarin e klubit ciklizmit të Vjosa për të folur për garën. Faleminderit Sive. Të nderuar të pranishëm, nderuar kryetar zotëri juaj, kryetari federatës, drejtoresh e drejtorisë komunale të agrikulturës unie dhe sport, kryesuesi i asamblesë komunale zotëri Ademaj, drejtorisë shërbime publike, katastër gjetëzirë të gjithë të pranishëm, përfaqësues të klubeve nga Republika e Shqipërisë, përfaqësues të klubeve nga Republika e Maqedonisë, përfaqësues të medjave, të radio televizionit të Kosovës, TV Festinës, Spin TV dhe ju kolegë tjerë që jeni bashkë sot për të promovuar aktivitetin e klubit të ciklizmit. Duhet përshëndese dhe qendrën e shëndësis këtu në shtime që do të në përcjës të gjithgarës. E nderuar dhe respektuar familja Musliu. Të respektuar të pranishëm, duhet të i dëshërëm një se ore të gjithve, të gjithë garuesve që janë sot këtu në mesin të. Ne si klubi ciklizmit në këtë vetë, patëm një sfidë të madhe, humbë antarin tonë, ishtë të meluesin e klubit, ishtë kryetarin dhe antarin e kryesis deri në momentin e shkurjes në Amshim. Këtë datë që sot një pëmbojmë me se këtë indjeri në strejtin në mdedhin e partë të vitit 2022. Dhe një sot përbëjmë realitet premtimi në dhënë ditën kur i dhëmë lëmtumirën e fundit. Gara profesionale e licencuarë dhe me shtetet e tjera në shtime pëndosë. Përja në po që e në sret, jemi krenal me iniciativin tënde dhe do të vazhdojmë tutje falë dashurisë tënde për ciklizëm. Kryesia dhe klubi në përgjësi kemi marë vendim dhe kemi nderin të indojmë një njëhën në postë të mërtëm në sret e Musliu. Klubi shpallë një herit dhe kryetonë nderit të ndjerin në sretin, ftoj një antarë të familjes, të mërë minjojën. Ne kemi vazhdim e rëndime dhe ato shumë pozitive. Në mlidhjën e fundit e të garës që kemi sëtë, kemi antarësuar dhe djolen e në strejtit në ekipin të, dhe e sot është pjesë për bërës e ekipit i Vjosa. Minjurje u kemi ndarë edhe dy themeluesve të klubi që ishim bashkë me në strejtin, zëtri Bajram Bajrami dhe zëtri Jojani Jupi, fëtojnë kemi marë minjurje. Nësën Bajrami kemi në madhon një punë e sot, për me që tha dhe ja për cilë jetë unë. Tani dhe këthejemi
Anës e zyrtare që sot jemi këtu, të nderuar karues, mirëseardhët në shtime, faleminderit për prezencën tuaj. Klubi ynë është duke u zhvilluar me modesti dhe me zel të madh, po fiton eksperiencë të madhe në rrugën e zhvillimit të ciklizmit dhe bashkëpunimin ndërshtetëror i cili sot do të na japë një mundësi të mirë për të parë përvojat e shteteve që janë paranesh në Unionin Ndërkombëtar të Ciklizmit UCI, pra në federatës tonë të kemi një eksperiencë të përbashkët. Jemi munduar këtë vetë bëjmë përgatitje të organizojmë këtë garë krahas vështirësive që kemi në financat. Duhet të jemi një as ekipit tim për vullnetin dhe punën e tyre të pandashme. Faleminderit sponsorëve, federatës, Ministrisë Kulturës, Komunës Shtimës dhe medjave. Sot, shfrytëzoj rastin të drejtojmë edhe institucionet duke i bërë thirrje, po ashtu edhe sponsorëve që të përkrojnë në vazhdimësi sportin e me theks të veçantë këtë të ciklizmit. Nevoja për përkraja është të domosdoshme. Po i kthehem për shkrimit të garës, për të cilën sot do të bëjmë mundë dhe do të devin ndjes bashkë me garuesit. Pas përgatitjeve të regjistrimit, ne do nisemi në ora 14:00. Nga këtu drejt 80 km-shit për kategoritë elitë U23 dhe junior, ndërsa për master, kadet dhe për femra 20 km deri në fshatin Magure. Për kategoritë femra, kadet dhe master, shenjat e paralajmëruese fillojnë nga 2 km në 1 km, 200 m dhe 100 m. Ndërsa për grupin elit U23 dhe junior, lajmërimi për finish fillon nga 10 km, 5 km, 1 km, 500 m, 200 m dhe 100 m që i fundit pranë finishit në fshatin Belencë në hyrje të shtimës. Gjatë garës, ju do të shoqëroheni nga policia e Kosovës, nga kujdestorët angazhuar nga klubi ynë, autoambulanca me ekipin i mjekësor dhe trajnerët dhe stafet e tuaja. Ju bëjmë dije se jemi munduar të shënojmë shtegun me shenja kujdesi do të keni në përfshatra të përshkak se jemi në sezonën e pranverës dhe punimet nga busit vrejeni kemi vrejtave në gjatë punimeve në teren edhe kompani tjera kështu që kërkoj dhe mendje dhe kujdes në shpejtësi të rejnë është pak i thyshëm këtë rinë malurë. Dhe në fond mund betit ju them, ju prift e mbara suksesin në pedalem të fitoj ma i miri fair play mirësarët në shtime, faleminderit. Ekoplan SHPK, Furra Belini 3, Market Natyra, Pizzeria Panena, Bledi Koler, Transit Bike Shop, Euro Hilozi Fotograf, Shimano, Shablo, Studio Goshi, Gazmenta Demaj Fotograf, Spin TV, TV Festina, TV Kloni, Radio Televizioni Kosovës, Komuna e Shtimës, Drejtëria për Kulturën i Resfert, Drejtëria Shërbimi Republike, Drejtëria Shëndetsis e tjerë. Tash, po vazhdojmë me procedura tjera për ekipin e sigurimit, për ekipet e mësafer. Për të mërgje, për të prezentoj shtimën. Për po! Ajde!
5 km, 1 km, 500 m, 200 m, 100 m, 200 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 m
Vai, vai, vai.